মুখর মাইতে হেতোবান শেনের গামাছ পেশতা দেখনি লুলে জোয়ার জাস্ট মাইন Ai gjur të zoja, gjithë zime. E bërë qet. Me 6 maj, ditën e luleve, zgjollëm së bashku me 3 të trejat e furumit drejnor, të ishim pranë familjes Vata, pranë Gjoks. Gjoka kryesisht të shikuj që në repertorin e ti kryesisht kanë kënë kangët e lulës majit e më rral, kërkun më shumë se sa në shpinë e ti dhe në familje e ti nuk të e festuashim këtë festën. Bire më thonë drejten parë për një gjoja Lucie Miliotin të i kënu në zaman të asaj fori, edhe për thoja, si ka mundësi që ka nga Shkodrane, nuk përfilët në atë nivel që ka. Më shtu vinë kese, po jo thëmë një gjo, një vajzë, më thotë, ju të të krenoni shumë me Shkodrën, qanë Shkodrën, ne kemi këte. Një gjoj të ashtë, me ba me hekë Shqypni Shkodrën, me Shqypni Alakuric.